Yine misyonin ve Trevor'in dışbiye ve Tufol Maltin ve Diyal'in evet Fikadu Sayın Mavid Ele Mod Çikizler Çikiz Oni Nafani Kendi şok Kusava Gaming TV Çoştaş Oni Şuki Sotin Atabit Gata Bes Kalimi Misyoneve Bagi Kina Şkur Așa, ai tăi că e întersă că e fermă, avea nisi me la lău. Pășcoina me mai când dicun. 8 km. Era un episod de necalione când e fșur cu corn puna. Corn puna, puna, che, puna, che, puna, che, aha. Tași mă cu tot pac. Ah, kjo është pa. E qapi Puna ke planin e kina bo Me Lesterin Po tash këtu ko ka akcionin me të tret Që kjo misioni që e përmena në kalim Tash u aso s'ko ka kjo po kjo është Tash aj me snipe WH Opa Jem të folk tash Ani jo ofër po tha Une vetëm ta rezervoj Helikopterin tha Michael Po po Michael rezervoj hotelin Edhe 5 minuta fa Hypion Aram të posht O kal kjeri 12 ventil Ash bot pak sa shok Qap Shit Qap i ko Qep i apet të e thir Qap i kishe ta shir Ani Hadi çap. Hoppa. Elektra tovazı. Çüskan devrit piyatı ver. Uygun yap. Incoming. Çıtuket. Çatüken porzı çal. Çüskan devrit dikme. Mostalin zana povim. Povim. Të tha Michael, që është po vini, ku po vina? Bis... Në tha të kështë të javi është i kompanis Bis Heli Forë që kom qëtë këta helikoptera Go the forest Pa maj që shtu të ma mish Shkajnë kushën këta tha o mirë që s'po bo një dilë të mirë Dhe këtojnë Bë kloshara të fësane dhe dhane Ajë ta shodhe njerë Ajë ta Look in my heart, Itha. Qërë më nëllë, qërë më nëllë, qërë, pes, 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 pes. Oh, poor Trevor. Pah. Ujdes. Tha më në bojnë për që të helikopter, tha, po, cintë. E ki vjellë pi F.I.B.s Që e këtë e bo me dorë Bonja me dorë, bonja E snipe
që kjo është një kafsh, se ti që kramin që e iste rek. Që është është... Opa. Eliminova njëri, ta është edhe tjetëri në gjej. A dhe shim. Edhe një atë trajim kënë. I këse në alë bazuka. Qopi. Një ketchupin, ju pështoni në altë. Ngoj, ngoj, ngoj. Ngoj, ngoj, ngoj. Ngoj, ngoj, ngoj. A pështut? Hate. Që po në tonë qani? Okej. A dhe qopi. A dhe qop? I qiti. Jam syvi qopi. Qe ko? Sim shova. A, eke snajpi. Opa. O. A që aty për posht të pita marat. Shokin të më të mirë. As mund është më artash dhe i këtu, o? Hyp. Hyp, hadhe më shpejt. O, dhe qopi për në me në helikopter. A, e përshirë e taj airfield. Qështë të pëllë. Ma bukë. Shka ne të bojo shok, a e një mirë po... Shka ne të bojo qevala, në do e tu, tha ti që shka të bojo qevala, tha... Opa, go, son business... Shka ne qevala, do e tu kënjëra më fshat, tha... Bo, dio, fajn direkti, tha maste, Franklin... Qi ma kryve që të pun njove në shok jene, tha, okej... që e të hije helikopterit ku pëshien. Dhe lëz dhe dhëm i nëmroj të në ta vetë. I don't know. Marit është. Ate. Bing dang dong. Ade. Që në më decën të ku e kam shef. Nale, nale. Kjerin aty ku e kam. Trevor Bossi. Tsh.
Sa dhe marrë të pika. Së nësa e batë tash. Opa. Shqyqyr. Shok, edhe këtu e kryme edhe pak. Mosë me bëmë like, share, comment, subscribe. Qështu që shihemi në video në arshëm. Shuk shpejti. Në buqe kini. Hadi. Shihemi, mamon, tha Mike, hajde, shihemi. Tu e krim shop, e dini shka me bo, e kini.